Shikues të nderuar, përshëndetje kudo që jeni dhe kudo që po na ndiqni. Jeni me emisionin Vlerat e folklorit në televizionin Dasma. Pra, kësaj radhe për të realizuar këtë emision të vlerave tona, jemi në familjen e Mullajdres Gjilanit, jemi të Ibiri Mullajdres Gjilanit, Isa Mullajdrizi, me gjithë birin, me familje, me dashamir, me meq, me profa, me konju, cilët kanë shprej dëshirë, sa në të tjenë prezent, për një figurë madhore të spoku të bojmë nderime, në mënyra tona ashtë sa kem dhe ashtë sa mujmë edhe koha sa në premton. Profesor Isa, mirë si ju gjetëm, në konokin e ju. Mirë se keni arë, burat gjithë, e keni ndihmë krenar me këtë prezentimin e juj dhe e keni madhëru këtë të bim. Shumë falënderit. Ju përshëndes, e përshëndes edhe emisionin Vlerat e folklore. Falënderit shumë. Edhe televizionin, edhe gjithë shqiptarin ku ndodhet në përbot. Pra, është një përshëndetje e familjes Mullajdres Gjilanit, cilën edhe bota e njofti, edhe e njefësot, edhe historia kombëtare, një figurë madhore, kombëtare, intelektuale, fetare, qka ju. Po na tregon pak si fillim, me hapë emisionin me tyje për historikun pak familjes t'juj, sepse kem bashkëbisedu se dhe tjerë për historinë e Mullajdrizit, profat që në kanë deru sante. Mullajdres Gjilani, nga Ibirikuit. Mullajdres Gjilani rjetë për një familjes mjaft patriotike, i cili qysh me kohë është drejtu dhe orientu e për qashtin kombëtare. Rjetë prej një fshati që ujtën Velekinës. Tu afër Gjilanit, po. Dikur, ai fshatu që ujtë Katundi i Lekës. Supozohet dhe është vërtetu në bazë dhënave historike sa aty ka lindë Lek Dugagjini. O, bo. Lek Dugagjini në Velekinës. Po. Ai është qujtë edhe Katuni i Lekës. Një dishka e... Sot aty janë shenjat që tregojnë ato si që është për shembull kodra i Lire, mali i Lekës, etjera. Një histori e hershme. Po, e hershme. Aty janë bo gërmimet, historike janë bo gërmimet, i kanë bo arkeologët e Shqipërisë dhe të minimi 1974, i kanë bo, do më onë, arkeologët e Shqipërisë dhe të Kosovës, edhe kanë gjetë pasuri arkivore që datojnë qysh në konët i Lire. Një histori shumë e hershme. Sot ndodhen aty edhe varezat. Ato varezat të cilat i kanë zbulu, ato sërbët, mas 1981-shit, i zhdukin ato. Mirë po, prapë në fshat kanë mbet edhe fshati i runë ato, varezat i Lire vjetër. I kujtish Mullajdres Gjilani? Mullajdres Gjilani është baba i ti, ka pas emrin Hajrolla. Edhe ai një figurë madhore. Edhe ai një figurë. Ate... Patriotike. Po. Ate sërbët e kushkatojnë në Gjilan. Babën e Mullajdrisit. Mullajdrisit. Edhe vllavin e Mullajdrisit e kushkatojnë. Sa vllazni kanë? Ata kanë qenë dy vllazni, tre. Edhe një vllav me Metin, pa e gjallë ka qenë, edhe mas luftës gjallë. Mullajdrizi? Me Meti, po, edhe Bajrami. Edhe Bajrami. Po. Ti një familje patriotike edhe nga baba, po edhe nga dajta, po? Edhe nga dajta. Kështu që Mullajdrizit, përveç që e kanë vra babën, e kanë pushkatu, e kanë pushkatu edhe vllavën.
ja kanë pushkatu dy kushërit, e vet edhe dy kushërit e grujes. Dhe mund dojtë tu? Edhe dojtë mi. Dhe më lonë, po ashtu, mullajdrizit, ja kanë, përveç ja kanë dijek ato për zgjalli, në udmën në Gjilanit. Vim më sa me jatë po. Edhe grujen ja kanë burgos. Mullajdrizit apo nonën? Mullajdrizit. Po më sa ne, po vim. Prej kuri titullin Hoxh Mullajdrizi? Hoxh Mullajdrizi e ka marrë pe titullin prej vitit 1926. Ku ka shërbyjaj? Ai ka shërby në disa vende, për shemëll në Pideq, në Gjilan, në Hogasht. Veçanisht në qëto tri, por edhe ate ma vone kanë caktue bashkëvajzë, krye predikus, i në Shkup. Po. Edhe ato me ndimin e komitetit për mbrojtjen e Kosovës. Natku. E kanë caktuar atje për me qenë krye predikues në Shkup, për me qenë afër ambasadave të Anglisë dhe të Francës dhe Gjermanisë. Por edhe me lonë mësim atje në Gjamin, Isabel Gjamin atje, që ka qenë, ku jënë të bu atë dhe shkollu, gjithë intelektualit shqiptar, gjitha tre tasej periode. Tasej periodis. Deri prej vitit 1938. Do mund krahës fejes, a është morë dhe angazhu me që është në komptare. Politike, komptare, adetare. Për shkollimin. Për shkollimin, po. A ka Masanejtën e u këthy në Gjilan? Përveç u këthy në Gjilan, a mua vonë u këthy në Gjilan, po para se me shku në Shkup, a i ka bo shumë aktivitete. Si arsimore, po ashtu edhe politike. Synimi kryesor i ti ka qenë që mës predikohet gjuha, dhe mon feja, vetëm gjuhën arabe, dhe mon, Por ajo të predikohet në gjuhën Shqipe. Shqipe, të kuptohet. Prandaj ka fillu edhe me hapë shkolla. Me hapë shkolla, po. Që me ndohet që përmi 500 shkolla janë në teritorin e Kosovë, në teritorin e anës Maravës. Maravës. Po. Po ashtu ka qenë human, ka ngrit ura, ka ngrit ndreq rrugë, ka hapë shkolla me tepe. Qujtën a me te, po në mënyrë ilegale, që që i kanë pas dy par libra, një fetare, një arsimore. Ato arsimore, në zansat i ka këshilu që ti vendosi një në gjijo, ato vajzat, se që ka qenë interesant që për herë të par kanë fillu edhe vajzat më shkullu. Në atë ku. Unë e lezova dikun 720 në zonë, sa 320 vajza, a? Qashtu. Mandej ka zgjedh ata në zonë, sa që kanë qenë për shemëll ma të inteligent, ata i ka lijuë që ata ti predikojnë. Me qenë si mësus i aty në zonë sëve tjera. Kryetar i rinijes në Komaran, a? Nërlat Drenicës, Komiteti për mbrojtjen e Kosovës, lidhës dytë Prizrenit, e ka caktu për komandant vullnetarëve. Mirë po, do më thonë, dhe është caktu që të mahët Nërlat Drenicës në në tokë, pas ka qenë si shpelë, si nuk di atje, ka qenë atje, edhe aty kanë morë pjesë gjithë liderët ilegal, patriotikë. Si Shaban Palluzha, Mehmet Gradica, tira, do më honë për gjitha teritoreve ku kanë qenë në kontakt teritoret shqiptare me ato sërbet. Po. Aty krenat kanë qenë. Po më lajdezi. Edhe jënë marrë vesh, a i ka vëdheqë aty, edhe jënë marrë vesh që me 2 gusht, vitit 1923, njajtën ku u shpallë lufta, në gjitha teritoret. Mirë po fatkesisht,
s'kam dolla. Ato tjera teritorin bin në ndikimin e Partisë Komuniste, veçanërisht Fati Logjës e tjera tjera, dhe më honë, edhe ata nuk rezistojnë, por vetëm në Gjilan hapët lufta, dhe më honë hapë. Tash për vetëm për... Me... Dhe më na recitu pak. Po, du më ju të regu tash me 1923 me 2 gosht, më lajdrizi para popullit në pazarishtën e Gjilanit, citon, aty mledhen 3.000 luftetar, për gjitha trejeve, shqiptare, edhe ata luftetar që nuk janë pajtu, do mon, me hy në radhat partizane, si Shefqet Bilikbash i Drenicës, ka qenë kapiten i Altilejis, Mark Dreda, atyra, edhe ju kanë bashkan gjitë këtu. Edhe aty u bo një tubim madhë shtorë, me 3.000 vullnetarë. Po? Mullaj Drizi e ka majtë një fjalim të zjartë. Aty, për e citoj, ju keni ndigju se një tito, një i qujtë në baba i komunizmit Jugoslav, po e lyp edhe Kosovën për Jugoslavinë e dytë. Komuniste, në kufit e asaj të Kralj Petrit. Ajo Jugoslavie kralit u prisht, falol Hitlerit dhe ushtrijës trime Gjermane dhe shpëtum. Tashti partizanët e Titos po i afrohen kufirit të Shqipëris etnike atje ku duhet të jemi sot ose nesër. Kosova jon, edhe ashtu e cëptuar, nesër ka për të bërë kasaphane komunistëve Jugoslavë dhe qetnikve sërbe malazez, sepse për Kosovën e kundër shqiptarve gjithmonë jenë bashkuet dreqi dhe i biri e do të bashkuet qetniku, drazhisti, nëdëqipsti dhe komunisti. Po Duart Rokosin, si kur t'ishëm kaun në atë ko para Mullaj Drizit, lavdi i qoftë. Luftetarët e trojeve etnike do mëllon, aty janë të butë gjithë, fjallimin e vazhdonë. Vlazër trima luftetarë, ju thrasë dhe ju pësë, apo luftojmë si luftun burrat për vatanin, qoftë kralë apo titë, a i, sot është kuha të përcaktomi me vullnet e me betim, sepse atë dheun ton po i kanoset një anmik tjetër, komunizmi i Rusis. Edhe një Duart Rokiti. Falënderit shumë. Pelom, kjo kjetë një hymje. Pjesën e dytë e lom këti ekspozeut, apo kësaj arhive, që po e shumë me këto dhe do të nga tregojsh paka shumë në matë në beranësi. Sepse neve kuhan, po të nga kishë përmtu e këto, jo një orë, jo dyje, po 10 orë ka qka fulle dhe ka qka shef njëri. Me një fjallë, Zoti paguf, lavdi shumë. Profesor, Fajk Shkodra, në pension, mirë se erdhe në misionin tonë. Mirë se ju gjeje dhe ju përgëzoj për punën e madhe, të rëndësishme edhe me vlera të jash zakonshme për brezat e sotëm, po dhe të nesëm. Falënderit shumë. Emisioni e ka natyrën vlerat folklorike. Vlerat e folklorit, do të thonë folklor. Folklor do të thotë zëri i popullit dje, zëri i popullit sot, zëri i popullit nesër. Një kulturë, një populli. Po, që në vazhdimësi e përcjell zhvillimin etnokulturor, shpirtëror, moral, patriotik, human, njerëzor, po dhe bëhet si kronik e gjitha ngjarjeve që e ndrydhin një popull në për shekuj, në për vite, në për etapat ndryshme të historisë. Do të nuk po ikmi fort për këti natyra e misionit, po e lyp edhe këtë figura, sepse Oda dhe Oda ka qenë historie, ngjarjeve, gjithë shkafit e fakultetet. Oda ka qenë historikisht për shqiptaret,
në kushtet të pamundshme për të shkolluar dhe për të hapur kulturën e dijen prej armiqve të ndryshëm cilët shkollimin e kanë parë si të rrezikshëm. Atëherë Oda ka qenë një universitet ku mendjet e ndritura i kanë shprehur, shfaqur mendimet e ditë. Prandaj edhe ky emision i juaj sot e ka një vlerë, një rëndësi tepër të madhe sepse po e përndritni një figurë që nuk dëshirojmë na të themi Molla Idrizi legend, sepse legendat nga njëherë në shkencë janë gojdhana. Molla Idrizi është figurë e gjallë. A ishte një lokomotiv. Unë me keqardhe më duhet të them se në krahasim me disa figura tjera që sot zonë hapsirë, që natyrisht e kanë meritën, vlerën, po vepra e Molla Idrizit është një enciklopedi. Unë e para se me fillu ti këtu, këtë tim, do është vetëm një thonje. Thot, jeta njerët është si një liber. Dikush është për një faqe, dikush është për një kapitull. Por, ata të vërtetit jënë aty për gjithë historien. Pa, sigurisht, se shiko, në shkencë, edhe historia është një shkencë që e ka për obligim ti e regjistroj në ngjarjet që janë zhvilluar në situatat stuhishme. Po, edhe unë vetë si person, edhe si protagonist që po duhet t'i shfaq, t'i përshfaq disa mendime për Molla Idrizin, e kom përcjell edhe gjurmët e tia sot flasin edhe në Kitk, edhe me Leglav, edhe në Desi Vojc, edhe te Guri Zi, edhe te në Zarbic, edhe në Bujanovc, edhe në Qarë, edhe në Soarën. Do më thëtë, Molla Idrizi, për llogarinë time, ishte një figurë që i bëri shërbim të madh Adhëdheut, kombit. Ai si predikus vetar dallon prej gjithë predikusve tjerë, po edhe prej poetëve. Fjala vjen fishta e vjen fen para kombit. Molla Idrizi e vjen Adhëdheun, kombin, fen. Do thotë e ka një kronologji tjetër të një vedije dhe të një arsimimi, sepse si duket ky me kulturën e tij të madhe, me mendjen precizë që e kishte edhe me intuitën që e zhvilloi në kontekst të kohës, u bë një pris madhor fjala të cilit vërtet ishte si një perëndi, si një kushtrim që i ushqente. Edhe fjala e Molla Idrizit ishte, si të themi, një ushqim, jo vetëm ideologjik e shpirtëror edhe kundërshtues, po ishte një energji e re që i pajiste edhe i frymëzonte forcat e gjitha niveleve. Merrem me mend se ai për kushtimi i tij më i madh u përqendrua në ngritjen arsimore, do të thonë u shëndrua në një rilindës, një iluminist të madhë që bën rilinë se tonë prej Naimit e Nolit, themi e Samiut e kryusve tonë të mdaj. Mandej, Molla Idrizi e ka dhe vlerën tjetër të medaljes. Gjuhën e merë si shajt kombit. Edhe si pas konceptit ti, ai popull që erun gjuhën, erun edhe traditën, erun edhe identitetin vetë, se gjuha është identitet, pa gjuhë s'ka. Prandej armisht e gjithë thakorave që e kanë sulmu shqiptarin, gjithmonë kanë dëshiruar t'i asgjasojnë gjuhën, shkollën, edhe në kontekst në kohën e komunizmit. Na kemi flet dhona, kur një numër i madh i njerëzve kanë dëshiruar të ndërtojnë edhe xhamia, po Molla Idrizi ka qenë për arsimimin, ngritjen arsimore, kulturore, dhe feja, mendimi fetar i Molla Idrizit është mendim arsimor për ngritje shumë më të lartë, me një vetëdijsim kombëtar,
me një kulturë. Po aja që mu më ka pëlqy, në krejt vëmëtarin, këj nuk ka qenë ndoni urejtës, kështu i që zakonisht njerëzit mundën me qitë në një plan tjetër. Këj ka qenë internacionali, ka dëshiruar që populli i ti, sidomos trojet shqiptare, të jenë të bashkura, ashtu se që i ka bashku Perëndia një Shqipëri etnike, një Shqipëri natyrore, e jo, për mande edhe kur kontakton me kreret e veçan, qofshin ata ushtarak, qofshin edhe thjesht të shtresave tullta, Molla Idrisi u shërben si një orm, si more, është si themi një mësus me një pasion edhe me një drit të veçan për krejt ideologve, predikuzve të kohës e ti, që në një rafsh tjetër dhe thot është një pris edhe shpirtëror, po është edhe një pris edhe kryengric. Ai nuk pajtohet, fjala vjen, me demagogji, me subjektivizëm, me kosmetik. Me partime të rafe. Jo, me të rafe, ai din që me të tilë ndërtohet ardhmeria. Prandaj si figur, unë mendoj se Molla Idrisi mbetet një enciklopedi që do të studiohet edhe shumë ma thellë se sa që ne e kemi tash në këto shkrimet tona, qofshin të karakterit monografik edhe qofshin, sepse ende puna e Molla Idrisit në thellësi, në gjerësi, nuk është hulumtuar në dimensione çfarë e ka merituar, sepse ishin kohra kur vërtet njerëzit e kanë laku emrin e ti, po e kanë laku emrin të nëzisht, fshejore a zi, edhe janë ushqy me veprën e ti, po nuk kanë pasur, sepse sistemi ideologjikë, sidomos ky komunist, ka qeni tilë që edhe kur Molla Idrisi s'ka pas, si themi, shenja të një ideologu me këtë kuptime, ja kanë vesh edhe me pandema, me thashe thane. Amo nuk kanë mendu se Molla Idrisin mundën fizikisht të eliminojnë, por nuk mundën të eliminojnë veprën e ti, e cila do t'jetë një dëshmi, një histori, një kronik, e cila do t'u flasë brezave se si duhet të mbrohet atë dheu dhe se si duhet të sakrifikohet, vetë flijohet njeriu, ai që e donë me shpirt, me zemër edhe me qenjën e ti vendin atë dheun dhe lirin. Në këtë kontekst, në këto pika, Molla Idrisi rrezaton edhe sot e kësaj dite si një figur, si një flakadan, si një feniks që vërtet e nderon jo vetëm Ana Moravën dhe familjen cilës i përket, po e nderon historinë e popullit shqiptar, gjithandej ku bukës i thonë bukë, ujtë. Në këtë kontekst mendoj se është bo mjaftë për Molla Idrisin, po ka për të bërë edhe ma shumë në të ardhmen, me që janë kriju rëthona kushtet cilat, në një mënyrësojnë tjetër, do të cilin, si themi, të dhona të reja për figurën, emrin, dhe se do të përfundoj, emri Molla Idrisit lakohet në gjitha rasët. Nuk mund të themi që Molla Idrisi është vetëm i rasës kallëzore, e jo i rasës emërore dhe rrjedhore. Po, në gjitha rafshet, Molla Idrisi komunikon dhe mbetët një figur emblematike, shokët e të cilit mund të jenë të rallë, ose fare të mos e afrohë në ti. I lumët, ati shpirtit ti, të lumët dhe ty, falënderit, si për, jo përfundim, po përfundimi apo dënimi i Molla Idrisit, se ka shumë njerë që din dënimin e Molla Idrisit, që ja boni udba asaj kohë, spjegon e pak që shjerdhë momenti që e zonën apo
e përshkatun, apo... Hajdrizi vetë ka qenë lucid, ka pas një mendje të për të kthjell. A e ka ditë, minë herë, masi edhe kër i ka të bu, të aralat partizone me këta të Shqipërisë, me këta të Kosovës, ka thonë, ne nuk mundhe me marë. Spaku, Molla Idrizi, nuk e ka vlerësu shumë që fitoria për Mira Ferizajt, me sulmu Ferizajt, edhe me sulmu Gjilanin, nuk ka qenë Molla Idrizi, për shak se e ka vlerësu e në mënyrë shumë objektive racionale, me një logik, që kanë qenë forësat mëdha këtu, aralat partizane, edhe si të tila e ka ditë prandej, ajo Rojet e Mjegullës, që është ai filmi, po i kemi, kanë punu. Mjeresht të shqiptarët ka eksistu ajo rjeta e bashkëpunimit për një posta, për një karrika, për një diçka, edhe njerëz që kanë qenë shumë me vlerat të veçanta, edhe historike, edhe kombëtare, edhe kulturore, edhe arsimore, pikrisht kanë rënë në kthetrat e pushtusit edhe të armikut për mes disa shërptorve të Dreqit Mallkum, të cilet në format ndryshme kanë bashkëpunu edhe kanë qenë dorës gjatur. Kështu që nuk duhet habitemi. Edhe unë mendoj se një merit madhe e ka familja Gjurishevci që e ka strehu në kora më të randa, më shtira edhe më në fund, edhe Molla Idrizi vet u ashpre atë mirënjohje edhe nuk din se me qëfar fjale t'i shpërblej për atë sakrific që kanë bo ata për ato 5 vite. Edhe unë këte që e theksova tash, unë mendoj që Molla Idrizi ja kanë asgjasu shumë vepra në ato 5 vite, gati 5 vite në atë zgafel që kanë ejtë, sa i ka punue ditë e nëtë, edhe mendja i ka punu, edhe dore i ka punu, edhe guximi. Se të Molla Idrizi dysë që qështje duhet pa me sy shumë pozitiv. Dhija edhe guximi kanë qenë barabar. Se dikush e ka dhijin, po nuk e ka guximin. Dikush e ka guximin, po se ka. Molla Idrizi ka pas të dyja. Edhe këto e bëjnë atë një njeri me përmosa të mëdha kombëtare. Bile, i ote i kalon edhe Hafiz Ali Korçës, që është një imam edhe një njeri që ka shkru shumë edhe është figurë shumë e veçantë, po Molla Idrizi në këto raporte, në kontekst ku ose në situata kur vepron, është shumë ma përpara tyre, me shumë koncepte edhe dihet eliminimi, zhdukja ti, është shumë e dhemshme, po heroizmi, qëndresa ti, ka bërë që ai për asë një moment të mos përkullet, të mbetët të mom vertikalisht, su që i ka mbetë gjitha aksioneve, gjitha betejave, gjitha fortunave. Dhe në fund, letë më lejohet të thëmë këtë, së ku për Molla Idrizin, edhe për shumë Molla Idriza tjerë të asaj periude, që i përkasin një plejadet të madhe, të ndryqme, se Molla Idrizi nuk pritit ndodhe historia, po ajo po vetë histori. Edhe e kom thonë me një studim timin atje për Syl Zarbicën, që edhe e likuidohet në formën më dhëmshme prej jatakut vetë, edhe sot asaj dite nuk i gjinit varë, thot atje Petro Marko, ditën kur linda unë, planeti ishte fortun, ditën kur rojta unë, planeti ishte fortun, ditën kur po vdesën, planetin e lashë fortun. Edhe Molla Idrizi, kur ka lindë ka qenë fortun, kur ka jetu fortun, edhe kur vdesh e la fortun. Nga fortunat s'po mund t'i largojmë për shkak të një gjelozia, po t'i mos në organizimi kështu kompakt t'i jemi. Edhe në këtë kontekst thëmë se zhdukje ti, eliminimi ti, është një kaptinë tjetër që historianet duhet të ndryqojnë në mënyrë me akribi shkencore, duke ikë gjithmonë, si themi, emocionalitetit dhe subjektivizmit, se shkenca nuk donë emocionalitet, po donë fakt. Dhe një fjallë popullore,
edhe s'po thëm si për fund, po, po. Lajdrizin e dagjen me benzin. Me benzin të glama. Të glama. Bile, thot që e kanë thy kokën poshtë, mandej, në forma ma barbare. Ma barbare. Ma barbare. Pro, falenderit shumë. Do është shumë e dhimshme, po, është krenare. Është edhe për këtë familja edhe vepra thi, sot frymon, na frymëzon, na jep forca dhe na bën me dije se asnjëherë nuk do të dorëzohemi se një vdekje e kemi. Shumë njerëz sot jetojnë, po janë si të vdekur, po shumë njerëz që kanë vdekë janë të gjallë. Po. Sepse për njerëz të mëdhaj, njerëz të mëdhaj e vazhdojnë jetën pas vdekjes. Po. Kështu në gjanë edhe me vdekjes. Dikush vdes me jetu, dikush jeton me vdekje. Po. Falënderit për këto fjalë miradije. Profesor Gjemal, tri masakra të Gjilonit. A në marove e njoftun me Gjilonin për masakra. Në pika shkurta të lutëm. 1912, 1913. Qëto në Gjilon, një fjalë prit që ndër qytet, dhe të mullin e Arapit, si bazë dëshmive. Edhe dhe të stacion e autobusëve ka qenë, s'ke pas ku me ndu komir për viktimave shqiptare. Që ka bërë shtia sërbe. Alta, një. E dyta? E dyta, 1913. Një gazetar dhe publicist i Vjenës, me prea dhe hebreje, gjerman, me një fjall i Vjenës, e ka shkruen holokausti shqiptar. Një është e shpërndame në qëtë botën e ja. Një holokaust shqiptar që ka shku për masakrën e Gjilonit, ashtë shumë i kanë maltetu, ashtë shumë i kanë shqitën femna shqiptare, ashtë shumë i kanë njërzun, ashtë që edhe të mitrat i kanë mëne përkom. Edhe fajzat të mitrat i kanë mëne përkom. Në më thonë, dyta, 1944-45, 44, për 23 dhëtorit, deri 1-2 janar, si pas dëshmive të gjallat me metë kërteshit për zhanit i ndjerë, 7 ditë e 7 nëtë s'kanë guzdu mund për dyre dritare. Brigada masakrës, masakrës Gjilonit. Brigada 8 e Prasheve, brigada 12, brigada 16, brigada 17. Dhe më thëmë, e kanë pas njërë gjahon me vra. Pi 15 vjetë e kanë shkatë, me gjithë vishë me vra shqiptare. Dhe më thëmë, këtë rast. Edhe treta thuja se kjo e më lajdrizit. Po, kjo e më lajdrizit është masakrës që në një fjallë është shkruë e publikue dhe nuk ka rotë. Nuk ka rrët. Këto janë rastet të sotë historiëshme. Mi pa, na mas shumë të duhet të rekë ministrinë e diplomacisë. Pse e ndi dhe të kjo, të kjo fenomen? Do në analizë shumë. Pro, pas bisedës që ndëgjumë prej të ndëruve profesora dhe të basesis profesorit, do të nga shpjego pak për arriven dhe shkrimet dhe mirënjohjet që ju kanë dhuruve për Mullajdrez Gjilonin, edhe shkrimet edhe dokoratat. Do të mundohem në pikat shkurta të skjeroj. Mirë, të një jalom rodhen rapsatve kongës Elmia Gushi, Agim Elmozi, Bëram Zeqiri Qazem Hajdari. Profesor, shumë për shumë me njuhje livra, shkrime, fotografi. Dallonej, pak, kjo fotografi shka simbolizon këtu? Kjo fotografi simbolizon një takim që është bohe me bashkëluftetarët. Po, në cilin ven? Në fshatin Ajnovc. Në cilin vit? Në vitin 1923. Mirë. Tash, po shumë edhe një liber me 100, numër 100. Qa është kjo, profesor? Kjo, ky liber është botue në New Delhi të Indis. E ka botue Instituti për kërkime objektive në Indi që ka në gjiu në vetë 400 akademikë. Shkencave të ndryshme. Shka është zhjithë? O zhjithë në mesin e tyne 400... Po, amo 100 këtu? Mesin e 100 liderve matë mëlaj botërorë. Të dijes islame? Dijes islame, po. Mullajdrizi? Mullajdrizi o zhjithë. Edhe që kua këtu, shka është karakteristike... Po, që kemi këtu edhe në gjuhën Shqipe, shka është karakteristike këtu... Për shembull, India nuk e njeh Kosovën, edhe ndërsa në përmes këti shkrimit, po e njeh Kosovën se që ku bëhët të Kosovë. Kosovë Gjilan. Gjilan. Në anën tjetër që e ka shti në Evropë, edhe e ka vonë katrorin e Kosovës. Shka është edhe ma karakteristike,
që Mëllaj Idris Gjilani shenohet me gjuhën në gjuhë Shqipe. Që ku shkruan këtu në gjuhën Shqipe, a teksti është në gjuhën Angleze. Krenari e kombit. Edhe diçka në atë shkrimin atje, thotë se ka luftue kundra, që këtu thotë Mëllaj Idris Gjilani, ka luftue kundra ushtrijes Jugoslave. Që këtu... Po. Kjo diplom, apo po. Kjo mirënjohje... Mirënjohje. Kjo mirënjohje është ardhë vitin që kaloj prej Amerikës. E ka dhonë... Në ishe qata në i kluba. Në, jo, ajo ka dhonë kryetari i Brunzit, Robin Diaz. Qka përfasjon e Diaz? Ai Diaz ishë si kryetar i një Brunzit. Shteti Bros. Ja, shtetish. Mirë, e shumë një mirënjohje dekorat prej kryetarit Shqipnijës atje. Po. Bujanishonit. Bujanishonit. Një dekorat prej presidentit Kosovës. Prej presidentit Kosovës. Një dekorat e kena për ushtrije shqimtarët Kosovës. Betej Zegovësit. Dhe një mirënjohje prej elitës Shkupit. Elitës Shkupit. Po. Kjo është mirënjohja e kryetarit Gjilanit, në kohën e ti. Ndërsa, gjitha që të shkrime, që ka e në këtu, gjitha këto shkrime, unë i kam të bue me vitet të tëra, amo për Mëllaj Idrisin që kanë shkru. E kemi edhe një liber këtu, e kemi edhe një liber që më kanë fëtu këtë komuniteti islam për kulturën islame në Shqipëri, qërën Tiranë është botu, 100 personalitetet shqiptare të kulturës islame. Ka shkru edhe kjo gazetarit? Mrenda shekullit 19-20. Aty Bilej ka thonë merit, du më thonë një vend meritumi e ka thonë faqen, du më thonë, i 26 i ka qenë. Po. Po. I lumët aty në sefte që kanë bo vepër. Mënyrë madhore, kjo libri e dini që prej Mamet Pirakit, libri që i ka 708 faqe, po, kjo është biografia komplete, lufta e Mëllaj Idrisit, veprimtaria arsimore, veprimtaria fetare, veprimtaria luftarake. Hajde profesor të spit pishon këtu? Kër e kanë caktu Mëllaj Idrisin për komandant vullnetarve, a i ka ardhë, do më honë, ka arën mu përshëndet me grujën në nënteme, edhe ja kalon që të të spi. Edhe i ka thonë që kur të sjeli këto të spi, dije që jëmë gjohë. Po nëse si sjeli? Nëse nuk sjeli, do më honë... Kam rënë luft për liri. Që bani vetën thirë
të si diellin pjeshtë qërit, e miritin fjamur të arbet, shtetë si diellin pjeshtë qërit, kalla shibes dhe rojnë tridin, ka zilja një mulla i drizin, kalla shibes dhe rojnë tridin, Shukë të kaqa një kod, ljusë një të
bëna tani mikë. Shkunë Shqipëri për mojnë e cjarë, gjithë mojnë bashko të panë dëmë, për mirije, për të drejta, gjosin da vjeta, ishin të fort zemër qelit, sot ka tri u e faltilit, janë të lullë të ndo fili. Më shok primin dhe të liris, lapidon zemër të liris, bashk me shumën po lec ku shumojnë. Hej, të paldekshem. O, mor janë gjithë më, thank you.
tale. Întregați mă e loco, eco. Emisionin me fjallë të fundit të Mullajdres Gjilanit që dha jetën dihet për liri dhe për bashkim kombëtar gjithëherë. Gjelatët sërbë, Mullajdres Gjilanit në sëllën të prangosën në burgun e Gjilanit me datën 23-24 nëntor 1949. Pas torturave shtazarake dhe shnjërzore, këto tortura dhe të vazhdojnë deri në orët e para të natës 25-26 nëntorit 1949. Kur edhe Mullajdres Gjilani është shpallur i vdekun, gjatë torturimeve që nuk një historia lidhur mbi tavolin me duar dhe këmb të lidhura dhe pastaj e djegur me cigare rreth kërthizës, është varur me qengele në kokë, poshtë dhe në kokën e ti ndezur zjarri, mirë po fjalët e ti para se të fillonte tortura e të mërshme për vdekje ishin, po e bëj mjet me vdek për jetën e bashkëluftetarve, për lirin e kombit, për lirin e poplit dhe të vatanit. Mullajdres Gjilani. Lashim. I lumt.